dashur të leshikuas të të vëtruzit, jemi këtu në qytetin e Lezhës, pasi si pas medjave greke, po dhunohet minoriteti grek në këtë zonë, futja pordhës grek në Lezhë. Në ndiqni të dashur të leshikuas në këtë transmitim live vetëm në TV Truth. Po ty më pëse të morën mend? Ska më morën buk! Po ty pëse të morën mend? Mi morën e ti! Vazhdojmë! Për shkak se ky komunitet nuk pranon të filmohet, çdo gjë do bëhet e fshehur, unë do kem mikrofon në komç. Komçe? Po, në qife. Unë ku ta fusë kamerë, më? Gjej me i ven, fute! Fute më t'iku! Ku ta fusë, më? Qife! Ku ta fusë? Në, jedhim gjupë i sipër. Po do duket prapë. Nuk duket. E mullo me gjupë. Që ti bëjë kësani? Bëjë dhe i gjohë që mos duket. Gjan ki që e babi. Gjan. Shumë. Tani, afrohemi tek zoti Gjon, që tash më quhet Jorgo. Parë në sy. Përshëndetje, zoti Jorgo. Hola mazi, hola kala, hola stichimo pedia. Nuk di skipi. Asun nuk di zazici. Apo joqi? Poqi. Kus jeni ju, malaga? Pse doni të dhunoni minoriteti greke astronomia? Jo, të lutem, qetësohu. Kemi ardhë këtu për atë muhabetin. Nuk di skipi, di greki. Qa e ka ki shoku këte gjeja? Bebi vogël! Gjan kishin babi, gjan, qife gjagjin, gjagjin minoritar, qife... O, e ata pak e zoj. Së frek! Se mërën sysh. Tani, unë dhe vlajim duham të bëhemi grek, se jo për gjëbo, ja vlem besoj, apo jo? Pensioni shkipetari, picirika. Pensioni greki, tope papagallo. O zemra vogël, o shpirti vogël, sa po e pranoj që merë pension nga greku live në TV Truth, zonja dhe zotrin? Po juve besoj jeni shqiptar, apo jo? Oqi, greki, mama greki, baba greki, gishi, tërgishi greki. T'lutem, mos gënje para fëmijës e shgjënaf. T'lutem, shif nga fëmija dhe thuet vërtetën. Po shëtë modhin zët vesh për e të fëmijës aty. Po shëtë modhin zët vesh për e të fëmijës aty. Qo grek leshi mërë dhe më shqiptarë mërë, po që me bo më dhëtë me mërë pensioni mërë. A, lek s'ka, pun s'ka, si syrë ka grek, mërë një lek. O zemra vogël, o shpirti vogël, sa po e pranoj që nuk është grek, a i është shqiptar live në TV Truth, zonja dhe zotrinj. Makina jo të shë? U shmërë. Jo mërë s'ka. Tani, dhëtëm shumë. Ne duham të bëmi grek. Bëhet mërë, i shumë mesajë asë i shusatis greke, bërë... Sa lek mërë, në qofë sa unë bëhem grek? A, ka pasken mirë për bërë, ka pasken 500 euro në mujë, ta shë ka nullë fillë, ka nësiu 380 euro në mujë. 380 euro? Po mërë? Unë punën nga mjesit deri në darkë si gazet... A? Ta shitës, për 200.000 lek qelta, kurse ti, oqi, poqi, oqi, 380 euro? Po mërë? Du të bëhem grek, më bëj grek! Dëkord mërë që e mori me shëjmë emrat e tu e saj shëshatis, bëjnë grek fill, direkt, për jërë. Shumë mirë. Dëkord. Po, tja për emrat. Që të thonë mërë? Për e në shqiptarë! Përso! Nuk e për tjënë, e për fëmijën! Për tarnën e fëmijës, për jetën e fëmijës! Po, mi për emrat, shëjmë e shkini. Unë kam Andi. A, ti zbësh dhe të grek? Se? A, duhet me ndru fill? Duhet me të vuaj mërë grek? Ashtu, e? Jetë përvojmë qa emra. Një sekund. Kosta! Kyrie Kosta! Mërë. Nuk më bërqenë. Shhh, përvojmë i tjetër. Janis Vangelis. Kyrie Janis Vangelis. Nuk më njitë. Mërë, përvojmë i tjetër. Folj,
Që është e kamera, është ajo tymër? Jo të keqen, babi, jo të që ke... Jo të që ke pëse qënë... Po që po pëse e treme? Më folë, mërë, më folë, që do në fëmija me hongër në i gjatë pëshoj? U thash me hongër fëmija, jo me horë ti, pëse e horë ti? Po hajë unë se aja me gjithë. Ajtë provoj emër tjetër me ty. Panajoti. Ne? Pu isere, pëdhja? Pu isere, agapi mu? Pu isere, file? Kala. Kala, la, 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 la. Wando! Të dashur të rishikua së të vëtruthit, Andi Iku për lesh, u bë grek, po unë jam shqiptar! Për të vëtruthin nga lesha, duhet me rau gjën nga pesha.